Shumë pallate të dëmtuara nga tërmeti 26 nëndorit në qytetin e Durrësit, i cili u prek më së shumti nga lëkundjet e tokës, kanë pësuar dëme të mëdha në apartamente, por dhe në ambientet e përbashkëta. Shkallët, shesh pushimet mes shkallëve, ashensorët, kafazët e tyre, fasadat janë disa prej dëmeve që prekin mjediset e përbashkëta në shumë pallate. E ndërsa bashkia Durrësi deklaroi si nisi puna për procesin e rindërtimit, fal granteve që po lëvrohen, shumë pallate ndonë se rezultojnë si të riparueshme, kanë nevojë ende për ekspertiza në lidhje me ndërhyrje që të duhet, pasi dhe pse nuk janë dëmtuar strukturat, kanë dëme të mëdha që kërkojnë plan preventiva të veçanta. Për këtë, bashkia e Durrësit mësohet se i është drejtuar Ministrisë së Shtetit për rindërtim për fonde. Në kryetarja e bashkisë të Durrësit, Emiriana Sako, thotë se më pas do të mësohet fondi për këto punime. Ne kemi kërkuar një fond pranë Ministrisë së Shtetit për rindërtimin, i cili na është alokuar, presim që të dalë dhe nflëtojë rezultatet. Ky fond do të shërbejë për të bërë projekt preventivat e detajuar në bazë të rekomandimeve që japin ekspertizat e thelluara. Në bazë hartimit të projekt preventivave, ne do t'i drejtohemi Ministrisë së Shtetit për rindërtimin për të kërkuar një fond për rehabilitimin dhe për realizimin e këtyre punimeve. Nga ana tjetër, kryetaria e bashkisë deklaroi se paralelisht po punohet për procesin e riparimit edhe në ambientet e përbashkëta, duke e konsideruar këtë si një proces mjaft të rëndësishëm. Sa i takon dëmeve në strukturë, do të ndërhyet në bazë këtij projekti të detajuar. 8 muaj pas tërmetit të 26 nëntorit në qytetin e Durrësit, plagët janë ende të mëdha. Ato shihen tashmë në objekte të ngelura të shkatëruara.